Ministra e Drejtësisë e di se ligji që ndalon personat e përfshirë në krimin organizuar të mos përfitojnë tendra dhe koncesione është në fuqi që nga viti 2006. Neni 45 i ligjit për prokurimet publike përcakton se organet shtetërore duhet të përjashtojnë nga një procedurë prokurimi çdo person për cilin ka të dhëna se ka qenë i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë për pjesëmarrje në organizata kriminale. Me ardhje në pushtet të Edi Ramës, ky ligj nuk u zbatua dhe tenderat, koncesionet, PPP-t, ranë në duart e trafikantëve drogës dhe personave tjerë të përfshirë në krimin organizuar.